Mirë mbrëma, sonë të kena me folë për korupcionin, rrymën, protestat, debatet në kuvend, kush po organizon protestat dhe pse, qëfar roli ka opozita e tjerë. Por, letja nisi me një lajmë të mirë. Kosova për një vjet ka përparu për 17 vene si vend që ka luftu korupcionin. Ky indeksi perceptimit korupcionit për vitin 2021 u mat nga organizata e famshme Transparency International. Kosova dhe Maqedonia kanë shënu për parim të dukshëm dukec për shumë vende për para në listë. Ndërsa, Shqipnia dhe Serbia janë të vetmet në rajon që kanë pasurit rënje. Shkojmë të tema kryesore e kësaj jave. Rryma. Tu menu këto dit për reduktimet mu kujtu diçka. Kur filloj kriza e rrymës, keci në analke rrymën të thonë që ka nga rkes në rjetë. Po ashtu thëshin që po kam probleme me trafët. Do me thonë, arsye zyrtare pse na s'kena pas rrym, u konë se rjet ishtë ingarkum dhe si rjedhoj, po ka shpërthime në për trafo. Ato dit, temperaturat kanë qenë ma tullë të asësat. Si rjedhoj, edhe kërkesa për rrym ka qenë ma e vogël. Shtrohet pytja, qysh ka mundësi që tash kur temperaturat janë edhe ma tullëta dhe si rjedhoj konsumi i rrymës edhe ma i madhë, e si rjedhoj edhe ngarkesa në rjetë ma e madhe, si ka mundësi që tash s'po ka nevoj për reduktime të ashpra? Qysh është e mundur që në venin ton me rajt krejt publikun edhe me i bot dama ti në qeverisjen e kryeministrit të pakorruptum dhe të pakorruptushëm Del Paulag. Pra, qohet kompania private, rënë publikisht për javë të tana, thot ka reduktime sepse ka nga rkes në rjetë, dërkaq, kur na thëjshën kjo është rënë sepse ju s'pëdheni me blerë rrymën e shtrejnët e me na shqit neve lirë, na thëjshën jo ju për rëni. Sët, kjo që këna thonë na dëshmohet, por as një hetim, as parlamentar, as prokurorial, as qeveritar nuk ndodhë. Qeveria dhe ministria e saj për këtë çështje, e them me përgjegjësi të plot, kanë qenë skandaloz. Rizvanulli ka pas dhënë deklaratë skandaloze. Serbia i ka fajet. Rizvanulli në emër të qeverisë e pat legjitimuar rënën e kecit që ka nga rkesë në rjet. Qeveria ka vendosë me marrë përsipër justifikimin e kompanisë private në dështimin e jepjes së shërbimeve të saj. Këtë unë nuk u harroj kurrë. E kjo qeveri i koft falë faktit që Kosova është e traumatizume prej skandaleve edhe e këna kriju një farë mekanizmi të harresës e shpejt për me mujtë me mbjetu nga java njavë. Pra, i harrojmë skandalet e merremi me skandalin e ri sepse një njeri normal nuk mundet me përballu një realitet të tilë. Çmendët? Po, qysh është ai grafiti legendar në prrugët e Prishtinës? Ai që sutranu dhe i tashën këtë Kosovë, kur sukon normal? Çfarë ka ndodhur në shumë raste, si pas kecit, sigurisht kecit do të njoftoj se i kanë detajet e sakta, mirë po me sa jam informuarun, ka pas me dhjetra trafostacione, ka pas me dhjetra raste, kur ka qenë e pa mundur të rikyqet energjia, të rikyqet trafoja, për shkak të ngarkesës e lartë. E si ndodhi që pavarësisht ngarkesës në rjetë, tash po muj ka mos me pas reduktime tashpra. Ndodhi me mrekullin e quajtur pare. Albin Kurti dhe qeveria e tij vendosën dikun ma shumë se 100 milion euro në 3 levizje të ndame me i adhon privatnikut. Ju thëni, për ka da e se sja ka ja privatnikut për e ka subvencionu rrymën. Po, mirë shumë, formalisht qashtu ka ndodhë. Por, nëse qeveria nuk ishbo levizje të tila, pra nuk ishbo subvencione, privatniku s'kish bujt me na furnizu me rrymë. Si rjedhoj, e kish hup licencën, sepse për qata është i licencum. E me rasin e humbjes e licencës, i shkon mundësia me i thonë, hajt me bacin, të shëkyre derim, gyle gyle. Edhe, na e këshin pas kompanin ton publike, cilën edhe me pas subvencionu, nuk i shkon na i problem i madhë, sepse i bjen që këna subvencionu vetën. Mirë po, qka ndodhi? Duke nacionalizu krizën, pra duke marë përsi për atë qeveria e Kosovës, ashtu që me erujt privatizimin e fitimit kecit, qeveria ashtu qujtun e majt e Kosovës vendos në mënyrin direkte me subvencionu fitimin e kecit, pra një kompanije private. Me pare publike e kena ble krizën e kecit, e kena bo krizë komptare edhe e kena ble po ashtu mundësin që edhe në tardëmën keci me pas profet. Bravo, qeveria e majt Kurti keni shkëlqy.
Njerimi është i madhë kur në një vend si tonin, opozita në fakt është fajtori i vërtet për këtë situatë. E para, sepse kanë vjedhë pa kontrol për 20 vjetë. I kanë hongër kompanit publiko, i kanë hongër si me kone gërsina. Mande i kanë privatizua po falë me çmime për toke. Mande i kanë keq menaxhu proceset, kanë këqyrë me u përfshi në projektet mëdha me korrupsion, e aty ku s'ka pas investitor që hinë dallavere me ta, jënë tërhek se ideja kur së kon me bona e sen për Kosovën, po me vjedhë për vete. E tash, kur po mi dalin kryeministit për para në kuvent, ty si qytetar po t'vjen në ranë, menina i kryehajnë ka i kalzën këti të majtit qësh duhet me abo e qësh duhet me shpëtu qytetartë. Diqysh, a ka mundësi opozita veç mës me folë në emër qytetarëve deri sa t'kallën një ko prej traumës që e kena prej juve. Ma e mira që mundi me bo është me dalë aty sa erë t'gabën kryeministri e me i thonë, a peshe edhe ti e si na. Ama, jo ju me i majtë ligjerata që shajtë s'ko ka i mirë, e ju po, se së rokë. Në fillim, u tutësha, thesh atë mjertë në atë mjertë, me kësi opozite, në amërë në qafë kryeministri për që ka që e nalë në i kush. Ama jo, ky kur po dhezët në opozitën, po merë hygjumë fëlltore, po getë pe hupë kontrolën. Qytetarët kanë fantazi. Mund të fantazosh, të imaginosh edhe ju, edhe unë, qëka të duam. Mirë po, nuk është e mundshme. Nuk është e mundshme asë mos shtrejtohet, asë mos subvencionojmë, dhe asë mos ketë qkyqje nga rjetit të konsumatorve dhe të bizneseve. Oh, ti legend. Na fantazerat jena qëta që të këna votu 50%. Por në fakt ti mire ki, na këna fantazu. Kena fantazu për një kryeministër që ma në fund do tjetë në anën tonë. Po këtë kena përdor fantazin si mjetë për me jetu realitetin e fështirë. Kena besu që kryeministri Kurti ka me pru drejtësi në emër të barazis, që kryeministri Kurti ka me konë zoni jonë, jo i privatve. Kryeministër, ti na ke mësu që na si vend që flajnë ami që mërë, du të me pas shfimin e lirë të rrymës. Tash, kenis e përbën analizat sjelleve tona. Kur nuk ka pasur numër më të madh të qytetarëve të Republikës Kosovës se sa në këto 4 vitet e fundit që nuk e din se sa paguin për energjin elektrike. Aq lirë ka qenë sa që nuk e kanë ditur as sa paguin. Në historinë e Kosovës, numër më të madh të qytetarëve që nuk e kanë ditur sa e kanë faturën, nuk ka pasur ndonjëherë. Tash, kryeministri Pidokët që rrymë është e lirë, po thot, është në Balkan ma e lira. Po, edhe Kosova është vani ma i varfë në Balkan. Nëse në Balkanin përëndimor, qmime cilën të 10 cent, qmimi ma i nalt në Maltzi, tarifat në Kosovë kursesi nuk mundën me kalu këtë vlerë, sepse në e nga matë varfë në të nëra janë. Kërë ministrit për i do këtë lirë rryma, por sheni sa interesant. Zërë e për rrymën veri, cilën ka me pagu kërë ministri, qeveria, po thëtë se nuk ka me pas rritje tarifave. Për te i faktit të kësaj pagese që është një diskriminim masiv, masi kryeministrit pido këtë lirë rritja një ati qmimin, jo neve. E këtun këtë situatë me të drejt ka reagu deputetja Duda Balje, e cila ironizoi me vendimin e keci dhe thapë së s'pona e lirani edhe neve bëshnjakve rrymën. Imaginani me jetu në një vend ku në vartësit nacionalitetit e kje dhe qmimin e rrymës. S'keni nevoj me imaginu, ju jetani në një vend të tilë. Në një situatë të tillë zhgënjimi, qytetarëve, natyrisht që ju ka met veç protesta. Protesta e parë ishte një protest modeste e një dite me shi. Protesta e së mërkurës ishte një protest e dinjitetshme. Opozita në anën tjetër jënë bashku. Unë u a kësha propozu një slogan. Sloganin, a peshini edhe kjo është si na. Leta shiojmë pak protestën e së mërkurës nga një grupi sinqert aktivistash të shoqënisë civile e cilve këto dy javë nuk komujt me undimu shumë në organizimin e protestës. Por, cilve juftoj me ju bashku në organizimin e protestave të radhës, gjithë juve si qytetarë, sepse janë të vetmit njerës, që agjent të vetme e kanë interesin publik, mirëqenje në gjithë neve, përdalim prej opozitës dhe grupeve tjera politike të cilat luftën kryesore e kanë me Kurtin, i cili është 10 fish më i mirë se ata vetë. Largo la gente! La cura!
Ministri Kosovës na thot se qytetarët po fantazojnë, sepse s'ka rrugë dalje, ose shtrejtim, ose reduktime, ose subvencionim. Me ose, ose atë kryeministret, ne duhet të themi ati, ose neve, ose kecin, dhe ja bëjmë dije edhe kryeministret dhe kërkojmë që ne, qeveria të mos aprovoj blok tarifën e propozuar nga Zëreja. Dë, ta shtetëzoj kecin. E për me diskutu për atë sa ka mërrit apo jo çmimi energjisë elektrike, unë i konftu së dy mysafer, deputetin e pozitës Dimal Basha dhe aktivistën organizatorët të këtyne protestave, Liridona Sjarina. Dimal, mirrama, mirë se erdhe. Herën e parë që na taku, unë kam qenë mysafir në emisionin jot për shkak të proteste. Faleminderit Rand, më shtatësi me kënë emisionin tan, edhe pse nuk jam ekspert energjisë, por megjithatë s'kam mundë të refuzo. Faleminderit që ke ardhur. Liridona, të ke nisë më bua rregullt në emision tonë, është hera e tretë, po më duket që do të bëjmë ardhur. Po tamam, mirrama Rand. Faleminderit që ke ardhur. Liridona, më një herë po duhet të pyet për punën e reagimit që e keni bërë sot, ku keni thonë që PSD po e konfuzon publikun. Çka do të më thonë kjo? Po, na si grup organizativ i protestës së parë që ka qenë kundër reduktimeve të rrymës, kemi vazhduar me thirrje të vazhdueshme për me u organizuar kur e pam që Zëreja po propozon me u rrit çmimi rrymës. E në kohën kur na vetë filluam me organizimet e tona, na e pam që edhe PSD-ja filloi me bothirje për protestë, masivisht filluam na me punë dhe vazhdimisht gjatë këtyne, po themi tashmë njëave, na e kemi pa që PSD-ja është duke u angazhuar kështu në mënyrë aktive për me e konfuzuar se cilin qytetar lidhën edhe me motive të protestës edhe me ato se po organizohemi edhe ku shëndrëm rapa protestave. Ne protestën tonë kemi protestën tonë qytetare kemi botë mërkurën edhe sot kemi arë me një reagim për me i paralajmu qytetarë që protestë e nesër nuk organizohet për qytetarëve, po organizohet për një partije politike, motivet e së cilës ne nuk i dim. Duke qenë që na kemi insistu vazhdimisht që protesta kundër shtrejtimit të rrymës, duke qenë që është një çështje që na shqetëson të gjithë neve, të mbetet një kauzë qytetare. Edhe e kemi potencu që në momentin që partitë politike hynë në këtë kauzë, ajo kauzë korruptohet edhe nuk mbetet më një kauzë po shëndrohet në një mjet të cilin partit kanë me shfrytzu për me fitu një lloj momentumi për me fitu ma shumë elektorat. E na nuk e kemi luksin me të liru një gjatë të tjo, dhe kemi me vazhdu me bothirje që më organizu në kuadrë të iniciativës tonë, edhe mos me lanë këtë kauz, këtë esenciale për neve, me kalu prapë në një mjet të partive. Sëpse e kemi pa që prezidentet e tjerë të kauzave, po mendoj që janë esenciale për popullin, kur kanë kalu në qështje partijake, e kanë humbë sensin e tyne dhe qëllimin e tyne rrugës. Dimal, sot është pak fështir me konë, si me thonë, në taborin e levizitëve të vendosje, për shkak se na që jena angazhu me vitet tona për punën e kecit, e kekut, e mosritjes e qmimit energjisë elektrike në të kaljumën, e kom fjallën për veti, për tash edhe për këta tjertë, na jena, si me thonë, Kogjajna duku pi Kryeministrit Kurti lidhur me këtë problematikë, pra me faktin, me problemin e privatizimit, me punën që na paguim rrymë shumë shtrejt duke qenë se jetojmë mi qëmër. Qyshni është ti si deputet tash kure shet që qeveria në fakt është të e bo Kogja mirë zëdhënsin e kecit edhe interesave të një kompanije private? E pora fakti që na si pozitë edhe kur është vështirë na dolim prapë në emisione, të regonim farë përgjithsie para opinionit publikë. Më vjen keq që opozita nuk është këtu sot, edhe kisha pasur dëshirë. Edhe ata me qenë këtu, me qenë se debati ndoshta drejt. Dhe e përmende, konftu shumë deputet të opozitës,
disa për arsye të tjera, disa për arsye që mendojnë që nuk është koha me bu këtë debat, për shkak se ata menojnë që nuk është koha. Po, për mu është e qudeqme, sepse opozita është dashtë me shutu këto penala që po janë mediatik. Edhe po pajtoj, po tash arsye të din ata, po në përveç po tham që është keqë nuk janë këto. Për është vështirë me qenë deputet. Unë mendoj për kundër te, do të të në kam një qenë në tjetërën. Nuk është e letë, po në mendoj se kjo qeveri, edhe me qëtë pushtet që ka morë për me bo vendimet në loja. Edhe jo gjithë shka ka me qenë letë dhe në fund mandatit, po në mendoj se të është që kjo ndryshimi drastik që ka me ndodhë në shumë sene, po flasë kur të bisedimet, se të është kur marrësh pushtet me rratë përgjithsi. E mënoj që është pushteti më i madhë që ka ekzistu, ose që ka morë një parti politike në këtë venë, edhe rrëdhimisht mënoj që edhe përgjithsit vinë me pushtetin që e ki. Kështu që nuk është e vështirë, përshkak se kryeministri Kurti ka folë për kecin, ka folë për kekun, ka folë për energjin, që thote, Levizja Vetëvendosi ka bon gjithmonë analiza dhe kundërshtime, por në pomenaj që nuk, po bëse që tash ka ndryshu diçka. Na jemi në vazhdën e njëjtë, përvec se rrethonat ka ndryshu, po jo me fojnë tonë. One po pajtoj me Liridonën, nëse më i më të drejtu, si Liridona, që protestat janë mojtë, dhe më përnëjë që protestat janë të shëndetshme. Oshë një opozitë shtesë që në ndimon edhe neve, po i ndimon edhe zërëresë. Përshkak se kur thuti me kryeministrin në vësonë si deputet, para prakesht, po para gjykon që une pajtoj me gjithë shka që ka dolpe zërëresë. E që nuk qëndran. Rrjedhë e meshtë kërë në kuptojnë që na si deputet dusht me mor tash rolin tonë edhe ne si grupë parlamentor do t'i dërgojmë komente tona, tash me qenë se ushtyja fati është derit hanën, ne kemi kërku informata shtesë për ZRS, përshka kështë të struktura tarifore, disë informata që na si kemi në detoje, jemi duke i pritë edhe gjithashtu kemi bo një ekip ekspertë të shmëra në grupit parlamentor për me bo një analizë të dhe me dërgu komendet, përshka kështë asë nuk jam i knoqëm ato që ka dollë për ZRS. Prandaj, kjo bindja edhe që u shpërfaqën në parlamentin e Republikës se kur dhe zërreja e morën si të mirë qenë që ka dollë për qeverisë. Edhe qeveria ka me dërgu komendet e veta. Do tëtë, është një pavarësi i tash një mëra na institucionit, zërrejës në këtë rast. Zotë Haradina dullë tha që unë i këmë thonë, a i ka pas thonë edhe prokurorit, bëma një raport edhe ma bjen për listën e veteranëve atëherë. Mirë po, dhe me kuptu se prokurorit si kërkan përgjësi kryeministit pas autoritetit. Mirë po, ko forma tjera, që unë mendoj do të me bo edhe qeveria në këtë rast edhe ne si grupë parlamentarë, do të i dërgojmë komendet tona përshkak se edhe një për përsëris, asë unë s'kam qenë i knoqën me ofertën që është bo. Timal, hajde po provojmë, regjia dhe të më bën gati videon e Rizvanolit për ngarkesën në Rjetë. Tentojmë pak me zbërthy prej që shka fillu problemi. E përmenam pjesën e parë, po duhet me juve me diskutu këto. Kur ka njësë reduktimet, kur ka njësë protesta e parë, na kanë thonë që ka ngarkesë në Rjetë për shkak të rritjes së konsumit. A mujna me elshu regjia nga konferenca për shtypë ministrën Rizvanolli për ngarkesën në Rjetë? Ta shojmë bashkë. Qëfar ka ndodhën në shumë raste, si pas kecit, sigurisht kecit do të njoftoj se i kanë detajet e sakta, mirë po me sa jam informuarun, ka pas me vjetra trafostacione, ka pas me vjetra raste, kur ka qenë e pa mundur të rikyqet energjia, të rikyqet trafoja, përshka këtë ngarkesës e lartë. Limal, po. Pytja mas pari për mu është, pse ka nevoj qeveria me spjegu problemet e një kompanije private? Pse ka pas nevoj? Unë mendoj që Ministrë Zvanulli në këtë rast ka dollë me shpjegu rënë përshkak se qytetorët kanë posa ankesat në loja se plasëshin trafot, rjeti roke, ulke tensioni. Mirë po... Ma tash është temperatura me ullëtë, unë e lëshojnë zemjën ma shumë se sa që këmë shunë që atë kohë, pra najna të argju besa i krejtë ma shumë rrymë, qysh ka mundësi që nga rkesa tash nuk është e nalëtë? Po tash të ato trafot kanë plosë rënë. Mirë po të tregaj edhe pjesën onë të regimit, pjesën e dytë të tregimit për me kompletu këtë fotografin që për epte. Përshkak se një kosisht, Ministrë Rizvanulli ka pas dole e publikisht në Facebook edhe ka thonë nëse dyshoni për manipulim ose kesh përdarim, përshkak se shumë qytetarë që ishën fotografi edhe të nasi deputet,
e ka pas hop një linjë që me i dërgu të Ministria Ekonomisë për me omor edhe me bankesa zëreja, pas ta i ka mujt me dënu edhe me morë gjitha mosat tjera. Po flasë, unë po besoj që Ministria ka dole aty me arsytu ukecin, po ka dole me tregu pse po ndodhë për shkak se është on teknike. Nuk më dasht me të pru me video, po është edhe një video tjetër, s'pa ilshojmë, po është kurti të kalzu sa megavati kena hargju mujnë para prak, sa po i hargjojmë tash që shkoha nga arkesë në rjetë edhe që redukutimet jenë pasoj e rjetit. Liridon, po më interesan për perspektivës tone, që ka menon ti pse ka ndodhë kjo? Ne ilshojmë që për shkak të alarmimit të madhë të saj përket krizës me energji, ne kemi pa që qeveria vese ka marrë kështu një parolit, e ka marrë anën e kecit, do më thanë, vazhdimisht është duke e amnistu kecin, vazhdimisht është duke e tregu që situata në teren nuk është asisoj që shna jemi duke e përceptu, që është një farloj hajnije nga anën e kecit, edhe ka fillu për te subvencionimit të vazhdushëm që poja bën qoftë në mënyrë direkte, qoftë për mes rritjes këti propozimit për rritjen e energjis, edhe ka fillu me tregu se kur po prishen trafot edhe qka është duke ndodhë me kecin. Ajo qka na nuk e dim edhe që nuk po na është shpjegon është edhe zëreja, po e themi këtu si autoriteti që lidi duhet me umarë me këtë pjesë, është pse po prishen trafot atë shpesh në kec. Nëse keci në atë kontratën e famshme të cilin na nuk e dim, e ka edhe një klauzol ku thot që ka me investu vazhdimisht në rritjen e kapaciteteve të shpërndarjes energjis, qysh ka mundësi që nuk mundet me përbalu një rritje të konsumit nëse kosti është në gjendje me prodhu ose me transmitu atë sasit energjis. Kjo dulë që është rranë, do me thonë, në atër këna argumentu të gjithë, na që këna qenë kritik, që kjo pëndodhë për shkak se ata s'kam pare me bler rrymë. E ta shkjo vërtetu. Kërë gjithëm pare të për qeverisë Kosovës, nuk pas kam o nga rkesa në rjetë. Po. Po, ma shpegën ti në sytë tua, si qytetarë, si aktiviste, gjithë do me thonë kjo, përfshimje e qeverisë në këtë. Kjo i bjen që shteti ma nuk është duke e majtë anën e atyne të cilët e kanë zxedhë për me imbrojtër interesat zatën. Ata qeveria është zxedhë për me imbrojtë njëve interesat. Në këtë kohë të krizës, ku se cilë i shtetë edhe një qeveri normale, së të mos kur pretendon që është e majtë, dë duhe me dalë me alternativat të cilat janë më të përbalushme për qytetarin. E jo me janë bajtë kështu anën një kompanije private, cila nuk potenton asë me bu kompromis ose me ndru termat e asaj kontrate, po donë me e vazhdu profitin e vetë, ose në rase tjera nështa edhe me e rritë atë profit, edhe qeveria vese po ja aprovën se cilën kërkes. Në këto kushtë, unë përtej frustrimit që e kam si qytetare, cila kam e bartë një supet e saj këtë situatje, me dhe frustrum edhe me ato që kjo qeveri është duke na, duke i, po themi, duke i kundështu të gjitha parimet me të cilat ajo ka ardhë në pushtet. Ajo ka ardhë në pushtet me premtimin që do t'imbrojnë deri në fund interesat e qytetarve. Ndërsa sot e kemi një qeveri e cila diskursin ose këtë ligjërimi në kohëve të fundit e ka një ligjërim i cili i shkon për shtati se cilës jo vetëm kjetë, si kompani e cila duhet me ubo pëthemi pjesërisht fajtore për këtë gjendje, po dhe kompanive të tjera ose biznesit sektorit privat, i cili në logikën temë si një aktiviste majtë, kjo nuk ka kuptim. Nëve nuk mund është me nabo, pëthemi, kurban të sektorit privat. Qytetarët nuk munden me i pagu faturat ose me ja pagu rritjen, një mbështet rritjen ekonomike as një kompanije private. Qoftë kjo një kompani që mundet me shantazhu edhe shtetin. Qështë është keci, ne pombesin për kështu me informacione dhe të dhëna që janë gogja të përgjysmume. Na kemi të drejt, përveç që kemi të drejt me pas rrymë të ngonë, 24-7 qështë dhe na është garantu, na kemi të drejtë dhe me i pas me ditë pse për na kërkohet neve me dhonë ka të shumë pare për një kompani private, e cila për kunder gjendjes kështu alarmante që është me energji në përbot, është, po themi, ndështë e vetë një kompani që përvashton me pas profit. Nëse e shojmë në nivel global, kompanit e tjera private që mire me distribuimin e energjisë elektrike, duke qenë që funksionojnë me një treg ku konkurenca egzistare dhe ku ka
një farë lloj konkurrence mes distributorëve të ndryshëm, na e kemi Viçkecin, i cili çmimet na vendos çysh don, për shkak se ZRE-n e ka mbrapa, edhe vazhdon me urrit vazhdimisht. Ndërsa, po themi po, pe dim që një krizë energjetike ekziston. Ka disa raste ku kanë falimentu plot kompanitë tjera për shkak se janë. Kemi, domethënë, po flasim për ato demokracitë dhe vendet më të zhvilluara ku kompanitë private janë në krizë, sepse po afektohen nga kriza energjetike. Ndërsa në Kosovë vetëm Keci në një shtat kaq të dobët edhe kaq të pazhvilluar si Kosova, Keci vazhdon me qen me urrit vazhdimisht edhe me e vazhdu kët po themi trendin pozitiv të rritjes ekonomike. Kjo për mua është shqetësuese. Për shkak se na po varfnohemi në këtë rast. Ne si qytetar po bëhemi kështu, përveç që shteti po jep pare direkt, po japim edhe në secili prej xhepit ton, që ketë si me u pasuru edhe matutje. Po supozoj që deputeti Basha nuk pajtohet me diçka që tha Liri Dona, që qeveria po i kundërshton gjitha parimet me cilat ka anë pushtet. Të më thonë, na nuk jena të folë këtu për një militante të opozitës, jena të folë për një aktiviste të majtë që besoj shumë ma ofërt me qëndrimi televizit dhe vendosje, se sa... Unë se marrë kritikën e Liri Donës se është këndër qeverisë, po në vishë më i më argumentu onën tjetër. Dhe s'ko punë me militantë se unë respektoj tash edhe njëherë, dhe përgëzoj edhe për protestat se televizive të vendosje si dini, a i ka pri proceseve të protestave në këtë vend. Edhe mënoj që nga banë mire dhe sinqerisht e mënoj këto. Do të të kjo është dhe garantu me kushtetutë një e drejt nuk folit, përshka kësi i thojnë e drejt i takën se cilit. Po, une, po du me zhvendos dhe botin të kjo pjesa që kur po folit për Kecin, ose qështë të fitu Keci, edhe shko shtu ndodhë këtu, ta një po mire se qeveria kurti është dyga e mundësu Kecit. Keci është qit prej qeverive të kalume. Dhe thot, është prodhu, si ndërmorje, si organizot, edhe e kanë shite dhe e kanë privatizu Kecin. Pastaj, si që dini, ka edhe monopol përshkak se Keku ja shet ketë rrymën Kecin. E një kësisht edhe distributorin e fundit, që është Keskën këtë rast, edhe aty e ka privatizu edhe është pronë e Kecit. Dhe thot, nësë jemi pajtu me këtë procesës, po mënej që pajtujna me proces. Po të me kuptu që në vitin 2017 ZRE-ja, ja ka garantu normën e fitimit Kecit, me 8.3% që përfundon në fund vitit 2022. Në qëta e kemi gjithë? Dhe thëtë bordi, si që dini, veso ka fillu punë aty, po edhe akuzat ku erdhën në parlament, dhe thëtë ishin do akuzat për kryesusin e bordi që vetë kryeministri si dinte. Përshkak se nuk e ka zgjedhë njërin e vetë që e një edhe shkoti se je i jam edhe kur thamë në thidhën telefon të e kryin punën. Dhe thëtë do të me besu që kjo qeveri me të vërtet i lypë dy kriterët, dhe thëtë dhe me bosë integritet edhe profesionalizm. Por se ko një azjem që më profesionist, për s'kanë integritet. E janë këtu dy kriterë në shumicën e bordeve. Të është rënë që kjo garancioni i fitimit morzës që e ko Keci, kjo është shqitja e Kecit, se e tha në venet tjera, për shumë e tha dhe ti në hyrin tone, si kur ta kishëm pësikur në Shqipni, ka qenë shumë ma e letë, për shkak se e këshim ditë që edhe investimit i shimbon në jetin tonë. Po, nëse lidhët se qeveria Kurti është duke desht me përforcu një monopol, po bësë që aty nuk pajtojna. Të norma fitimit, edhe të kontrota që do të ligji për energji që është, po dhe regulorën e ZRE-s, dhe do të që kjo është marveshja tash. A morë me ndryshu në të ardhmen? Po. A kemi në vrejtje për ZRE-n? Po edhe për Kecin këtë rast? Po. Për shambull, une atë ditë kam qenë me një grupë punus për një projekt leqë, s'ka mujtë me mri, po për shambull, një kam pyjtje për ZRE-n, a dojnë me po veprimit e ZRE-s, edhe në kundrejt Kecit edhe Keskus. A ka pos dënime që ZRE-a i ka dhonë Kecit? Për shka kësishtu manipulimet, du me kuptu cila qeveri, ose spohku që kjo e jo në që është në kryje me Zotin Kurti, me aludu se ato dosh me fitu pore dhe ka lidhë me një kompani, dhe ato dosh me pasunu një kompani. Dhe mund që kjo vetë që kjo nuk qëndran. E kur ndjelit kjo si pjesë argumentum, me najtë pastaj që e hup vlenën argumentit të kundërshtimit. Për shka këse po besoj, që edhe ju vetë dini që Zotin Kurti nuk është duhe bo subvencionimi për shka këme i nimu Kecit dhe Keskus. Unë më nuk jam i sigurt. Nëse regjia mundet më alëshu pjesën e fjalimit Kurtit për fantazin, e qytetarëve dhe fantazin e opozitas. Thonë, unë gjithë shka më i me kuptu, po qëta më se esë më i me kuptu. A mundet regjia ju lutë në videon me Kurtin dhe fantazin e qytetarëve? Qytetarët kanë fantazin.
mund të fantazosh, të imaginosh edhe ju, edhe unë, çka të duam. Mirë po, nuk është e mundshme, nuk është e mundshme, asë mos shtrejtohet, asë mos subvencionojmë, dhe asë mos ketë qkyqje nga rjetit të konsumatorve dhe të bizneseve. Çka është, unë se kuptej, çka është ky zell i kryeministrit me von argumente në favor të kecit? A mos është bën në favor të kecit? Është duke... Pse ky ka nevoj me kalzu që ka nevoj mu shtrajtu rryma? Pse ky s'përrin të veni vetë aty ullun, me vlu maskën dhe me peprit? Për shka këse, që kjo është dalimi? Do të thotë rën, vish një sen po du më ta tregu, që kjo qeveri, dhe Zoti Kurti, në këtë ras, kryeministri Kurti, ka mujtë me i pagu 250 milion euro, edhe me kalu dhe mësë me morë vashqeq. Fokti që është qelë që këtë debat, edhe që është të bëhë që këtë debat, është për me mërojtë qytetorën e Republikës. Sepse kjo puna e subvencionimit po vjenë si pasoj e rritjes së çmimit. Do më thonë, të na ka ndollë dy probleme. Është e kalumja, që s'po mujna me prodhu energji mjaftushëm, që është 900 megawatt, edhe shpenzimi ka qenë 1.4 giga. Tasht, 500 megawatt ti duhet me i blesë kiqore. Për pora, qeverit e kalume e kanë kalu këto me 50 milion euro. Edhe kur su botim? Dhe të thotë, u konë me 100 euro importi, me 50 milion euro e kanë kalu vitin, edhe se kanë menu zgjidhen permanente. Tash, kur ardhëm na, u bo kriza. Pej 100 euro, ka shku importi 500 euro. Kur bot 5 fishim, pej 50, po 250 milion importi, na duhet me ngritë si tem këto dhe me tregu që duhet me amor diso mosa. Dhe thotë, skoqore pa e subvencionu, përshka këse është ligji që e thotë që kecë e zërë eja nuk hupor atë. Shteti duhet me hinja aty, zërë eja duhet me dolë me një plan, që na jenë të mundu me i qu komente për me bon ndryshimin. Po, në asë një moment, si shbot... Ma, kush i ka 50%, ajo a une? Po edhe po, unë po të kuptoj, po të ashtë... Gjuni 50% ku vend drone ligjin, drone shpërbëjeni marveshe. Unë sta, ja, po të ashtë du të me dollë edhe kontrota e kecit, që unë menej du të me dollë, edhe që të thorë du të me konë një unë me kontrotën e kecit, për shkak se rënë du të me ditë kanë bo dërpërjet kontrotave për pora, po të një shkën arbitrajë e pagunë dhe të fishin. E po besoj që kjo qeveri është të përgjeshme mjaftushëm, mësë me ngutë në veprime, që mësë me shku në arbitrajë. Se me nëzi presin të kompani të rote, 5 roste i kena në arbitrajë, që dikun janë 300 milion euro. Qështë dhe i kryeministri me folë si ti? Me thonë falni, po unë e qështë e kom gjithë halla kam këtu, kejtë si ju me nëjë. Pa e ka thonë bërëm përbis. Se aj po delë për nga thot ju po fantazani, aj po thot ju keni fantazi. Ja, se ka posë. Aj po e fëndon që të tartë. Unë e që shpjegoha që janë 500 megawatt, me të më thonë 5 fishohet qmimi. Atë qmim të skiqore, pa e bo. Për shambull, unë personalisht, të kom thonë e emision tjetër, personalisht kom mënu që du të me posë reduktime të motëna. Më nga të regu 5 cilësur, dhe në sorë, të zonë 5-10 dhe në 12, 5-4 dhe në gjoshtë, të dim, se unë e menaj dhe jena një vend i vorëfën, dhe du të me kuptu që se kemi luksin me ble rrymën me 500 euro megavotin. Dhe të të si shpia nik, du të me menu qështu. Të ashtë, kjo, për thamë këta, me një onë tjetër të regimit, përshka këse s'kena 200 milion euro na me ble rrymë, nëse mujna me kalu vishme 100 milion euro import, po flasë për krizën prapë, së është krizë kjo, që na s'mujna me kontrolu, e 100 milion euro tjera me i përdorë për eficiencë, që e ullë konsumin a fatë gjotë, ose e banë zgjidhje dhe për strategjinë energjitë që do të vjenë ministrë. Do të thotë, që kjo ka qenë, po ka qenë shumë e fështirë për qytetarët e Republikës, po një kohë gjotë kanë posë rrymërën. Edhe kërë kriza në zonë në neve, të është na du të me pagu këtë kosto, e na të pagu, po du të me kuptu që zgjidhin zvinë për një ditë, edhe koston kena me pagu dhe një mos bashkë. Të është, kur të flosim për rritjet e qmimit. Vëqë a e na qartë për të shka? Po. Keci, a ka me pas fitim këtë vetë? Po, keci e këtë garantu në fitimin me ato. Okej. Me legje këtë garantu me zërreja në 2017, ja ka caktu normën 8.3% fitimit. Kjo është për 2017. Për na kretin ato angazhu me fitu një konfarë një privat. Jo. Ti për thëmë na du... Më falj, në këtë kusht është gëzja problematike kur kret termat e lojës ndryshojnë, për veç një segment nuk ndryshojnë. Veç profiti i kecit është kjo pjesa e pak prekshme. A bugjeti se cilit qytetar, po se pëthojmë që keci e ka të garantum fitimin,
Po pyetja që është për mua kështu e logjikshme dhe racionale. Po kemi gjetë është... kështu, se si ka na bën na këtë gjë. Jo, jeni qeveria e cila keni ardhur me idenë që keni më ndryshuar gjëna dhe keni më ndryshuar çdo padrejtësi, po themi sipas jush historike që janë bërë prej qeverive të kaluara. Jo me shtu me vazhdu avazin e zhvatjes së qytetarit. Në këto kushte ku po thoni që kecit nuk mund të asesi me ju ndryshu kontrata edhe që... Kush e thot qëto? Ju e thot në ja, që nënë që... A thash orë që s'kam ju ndryshu edhe që... Unë thash ka po bën publike kontrata. Po neve në duhet me na e tregu këtë pjesë nëse veç ka mundru kontrata. Jo, duhet me dollë kontrata, me u bo publike edhe me i po mundësit nëse ata mujnë me na që në arbitraj e me po me posë shumë këtë si shtetë. Po ju e dini këtë pjesë, me ndoj shteti, jo jo, shteti e ka atë kontrat, nuk e kemi na, po ju e keni. E tash ajo çka na duhet neve në këtë moment është një lloj që shteti më thon që po, unë jam me qytetarin. Nuk mundet më ardh dikush prej qeverisë dhe thotë unë jam me qytetarin përderisa ti qytetarit po pret mi arrit çmimin e energjisë elektrike 100%, më shumë se 100%. Tash ti, ti po merr para atë ku ka thonë me ritëm më shumë, anë me shkollën si fjalë që i thun publikisht. Kush ka thonë me rritë më shumë se 100% qeveria? Nëse na kemi me pas një faturë që u pagu... Kush ka thonë? Jo, unë po e them, llogaritjet e qytetarit janë që nëse ti një fakturë e ke pagu 50 euro, tjetra ka me të ardhë më shumë se 100%. Kush e ka thonë? Sepse se cila... A pe thonë ti? Jo, ju nuk e keni thonë, sepse ju dini shumë mirë me na e shtu ligjërimi. Ku ta folsh një sen që se ka thonë qeveria? Nuk e ka thonë qeveria, po llogaritjet i bëjmë ne vetë. Sepse ti nëse të thotë që mbi 600 kW për orë, ka me urrit po ma shumë se sa dy fesh çmimi, kjo i bie që ti kime pagu, nëse ke pagu 58 euro, kime pagu ma shumë se 100. I kujdo propozimi. A kjo është propozimi zërëjes të cilin na nuk podojmë që qeveria me e që për para. As po kretë ligjërimi, jo, kretë ligjërimi që e kemi pas për qeveris, është mbështetje për këtë gjo. Jo, është fantazi në me nuk ndryshe. Apo po flasën e në grupit parlamentorës, po ku pej kuvendet, po flasën e më në qeveris. Por, ju folin, masi ta përfundoj unë, atë pjesën gjisha duke thanë, nuk mundemi na me prit në një gjendje kështu amullie, ku nuk e dim se çfarë vendimi ka me marrë qeveria. Ne nuk dojmë që me qeveria. Qeveria ka me që komentet e sajt. Një vendim i qeveris, një qëndrim i qeveris është pozicion. Ne e dim shumë mirë që në bordin e zërëjes janë së paku tre persona që janë emëru në kohën e... Nuk menej që këto qërë në anës e diskutojnë për këtë anën formale, është zërëja e pavarur, harranë e që zërëja po themi në bërë diçka kur kërë ministri zdanë. Ska ndodhë kur, në Kosovë ska ndodhë. Po kalojnë në nivelin që ne nuk dim se që ka ndodhë prapa kuintëve, prapa peteve. E dim se zërëja alo pa dalë me propozim, ka dalë Albin Kurti në konferencë për shtypë me rizmanë. Edhe kjo, ne që ka pëshojnë për mua është e frekshme që jemi në një stadë, ku çdo ligjërim publik është duke i shku për shtat provozimit të zërrejës. Unë nuk du me dalë para aktit të krym, ku kryet kjo periudha e dhënjës e rekomandimeve dhe mirët vendimi që ka me kalu blok tarifa. Për mua shumë edhe nësishme. Po, ti pëse po menon që unë du me pajtu me ty, unë përshamullon menon që du me pos blok tarif. Ju të mendoni, nuk i dinë sa terma, unë nuk mendoj që një blok tarif, si që është propozu prej zërrejës, është e pa përvalushme për se cilë e nuk mënej që i përfshin numërin institutorëve që ata pretendojnë. Une kam problem një sen, kur thu qeveria Kurti, Kurti nuk është zërëreja. E ne formalisht e dim që nuk është. Në regull, po tash, kur po flet Kurti, edhe ka thonë në rritë për ma shumë se dy fishin. Ai po flet në kuvend. Rën, ai fol në kuvend. Ai po thotë gjithë qka tjetër është fantazi. Ose rritje, ose fantazi. Jo, ai... Rën, a i ka thonë që nuk mënësh edhe mës me rritë rrimën, edhe me importu edhe mës me nëllë rrimën. O mënësh. Oshte pa mundën. O mënësh. Po jo se du të me blej... Me rasionalizu kecin, mënësh. Po jo se së mënësh me në... Kryeministri Kurti ka pas në KTV, në emision në Rubikan, ka pas thonë, bile e kom qitë në një pi herave të kalume, e kom qitë elaborume, mënyrë të elaborume që është du të mja bo. Në regull dhe... Se së ka e zbatoan tash, pëse s'pe ljup një si deputet të pozitës. Që të ashtë... Kumaj, pëse ti se propozon një rezolut për nacionalizimin e kecit? Po së mënësh me propozu pa i dit këtë detojët bërën, që të përdu më të shpilin? Rezolut? Aja së vendim? Jo e nuk është, po në disko rezoluta, po na... Ju i bën i thirin i farfor me qeveris publikisht që mund nacionalizu kecit në momentin e parë që krijon kushtet. Pse jo? E, po tashti, une edhe Zoti Kurti, Kryeministri Kurti, i kemi politikat e njëjta, edhe i qojmë për por ato bashkë, përveç në rostet kur ne mendoj që është ndryshe edhe që është në damë të qytetarit. Pra ti pajtu është fantazi? Nëse dikush në këtë ven, i mbrojt interesat e qytetarit, është Kryeministri Kurti edhe nuk del njeri që
po besoj e ka dëshmu desa që është përmbrojtë e interesat qytetarit e asë njëherë një kompanije që ka kryu monopol këtë vend. Kur flitet për kecin, na i dim problemet që i ka. Unë mënë që zërja se autoritet dhe me morë. Mirë po ju, Liridona Porës dhe tha, duhet me keni thonë, është thonë, kanë thonë, edhe në po pajtoj, po në mas 4 vjetë, kur të rrimë që të një të në studio, atëherë po besoj të më konë vlerësim tjetër rënë. Se po menaj që që kjo qeveri është duke o mojtë për nga njerë për premtimet që i ka bo edhe që po kërkur më në 90 muje. Une po të premtoj që është duke u punu shumë edhe është duke u punu ndershëm, që ko shumë rëndësi. Rëmbë kërë... Ti ta mirë shijet në Saba. Ja, po, tash, nëse shijet në Saba, atëherë ti kalëzi arritjet. Po, problemet janë të shumë të rënë. Po janë shumë të rënë... Jo, ne kemi nevoj me nga të regu se cilat janë problemet edhe mësë me nga mbajt dersë, si cili përfacus i kësaj qeverie që na po paguim pak rrymë, ka dalë si pas këmëroa pakës pishman, se ju nuk pas ka qenë kur rryma e shtrejt në Kosovë. Nuk mundeni as ju, as një ministër në qeverin Kurti, me ardhë me thanë ne jemi për mbrojtje të interesave të qytetarve, kur ju po bini në kundërshtim me atë se që keni thanë para se marën pushtet. Ju keni thanë që në Kosovë është rryma e shtrejt. Ta shte e kuptun që rryma pas ka qenë e lirë. Më falë, nuk mundet, sepse nuk ka nëra qmime të viteve të fundit. Edhe kjo të regon një rëshqitje që për mu është shqetësuse, sepse ti, ne po flasim për momenti për një rritje të aqmimit të rrimës, kur e di me qëfar nivelli të nalë të varfnis edhe të papunësis përbalemi na në Kosovë. Një familje mesatare në Kosovë e ka të pamundun me e pagur rrimën nëse kalon kjo propozimi zërrejës. Nëse një propozimi tilë, miratohet nga qeveria, dhe kjo është frika jonë, këtë po e luftojmë ne, këta nuk po e duam ne, që mos me kalu kjo blok tarif. Kjo blok tarif ka me qenë fatale për së cilin familje. Nuk mundet edhe këshilli për mbrojtjen e drejtave të njerëzit, doli me një qëndrim që kjo është shkelje drejtave të njerëzit. Ne nuk mundemi me e përballu një gjatë të tillë. Ajo se çka po thoni ju, edhe që e kuptojmë të gjithë, ne e dim që i gjithë procesi i privatizimit, ajo se që ka ndohet prej që është privatizu keci, është problematike. Me gjithat, ju e keni momentumin, ju e keni shumicën edhe ju mundi me bu ndryshime për të cilat keni arë në pushtet. Ato ndryshime nuk po i shohim. Mu më interesën, kuptojmë na që nuk mundi ndemi mjë vlerësu për 4 vjeqashin brenda 1 vjeqashin. Por, është shumë e rëzikshme me e pa në qëfar trajektore jeni duke shku në basë të ligjerimit. Për deri sa ju, dini, thoni, jo luks, jo po fantazoni, jo rryma është e lirë, më falë. Cilat interesa, interesat e bizneseve, në këtë krejt këtë situat, të vetëmit persona, po themi entitetet, që janë duke u subvencionu prej saj qeverie, janë bizneset. Ata që vese janë në një klasë shumë të nalë qësnore, ata që vese kanë para, na që jemi shtresa e qytetarëve, që rrymën e përdorim për me jetu edhe për me funksionu, ne e paguim rrymën për ata që nëzirin profit. Kjo është për mu e papranushme, kjo është për mu kështu e papërbalushme edhe për mu si qytetare, po dhe për se cilin person në Republikën e Kosovës. Nuk mundemi na thjesht me i shërbim një klase matë në qësnore. Edhe ju, si qeveri e majtë, duheni me pas këtë parem parasysh. Duheni me pas parasysh se qa shtresash shësnore jeni duke i mbrojtë dhe duke i përfaqësu në qeveri, në parlament, ku do qoftë. Nuk na hynë punë, asë një ligjerim, i tjilë dhe cili thotë, pritë se na po ju mbështesim edhe kritika ju i protesta ju është të shëndeshme për demokracinë. Këto derë se nuk ka nevoj me na imbajtë, sepse ne edhim shumë mirë ku po jetojmë. Nuk ka nevoj me më tërgu mu dikush sa mirë që po dalë po protestanë. Unë e dje dhe dalë kur do që e shëtë që drejtat e mija po janë në rëzikë. Aje që ka unë kërkoj pre juve është, ju me zbatu, mësë me më analizu. Për me analizu dhe për me bu kritika jemi ne, që nuk jemi në pushtet. Pushteti është me e shqyrtu situatën në teren, edhe mi ju përgjiz në formën matë mirë të mundshme. E jo me në mbajt këtë retorikën, po ne i mirëpresim të gjitha protesta, sepse protesta është e shejt. Një mend. Edhe jeta e se cilit dhe mirëqenia e se cilit është e shejt për ata të cilit kanë arë në pushtet. Na dojmë e pa një qeveri që performon në interesa tonë. Kjo është ajo se çka duam. Ne po dojmë parandalu një gjoha shumë të keqe që mundet me nëndodhë. Edhe prej se cilës nuk besoj që ka këthem nëse veç kjo shtrejnë tim, sepse e dim që
çmimet nuk kthehen më në gjendjen origjinore. Çmimet vetë shkojnë duke u rritur tjetër. Çu shka mundsi që na nuk po e ndjejmë që ti po gjithë na po si basically po tentojmë të rikapitulojmë çapo thuhet. Çu shka mundsi që na nuk pesh të lexojmë çu shpe lexon te krejtë situatë. Apo lexojmë krejt ndryshe. Po tash a problemi i qytetarit? Unë po tham është mirë që protestohet, për shkak se unë po besoj që pishtohet të presionin zërëres, liridona bëhet mës në kallëzë që është mirë me protestu. Tash unë s'unë kërkej folje që tha më mirë me protestu. Unë e përme me në uva se rritet presionin të zërëreja për me dolme një vendim matë mirë, liridonë. Ose di pse peshe qëto... Jo, kjo është zhjurimi të gjithve. Këta e kemi pa mirë që po protestoni edhe kaq. Me gjithat, ne edhim në qëfar ambient i kështu të minum funksionojme edhe edhim që saher ka pas nevojnë Kosovë është protestu. Ate që të mendimin që e ki që gjitho politika në gjitho njeri është i kalpti ko do mendimet prështar... Në asë në moment nuk e thashtë... Po ju thove, ju du të me punu për qytetorin, kushtë të punu për qytetorin? Po nuk kam nevoj me... Jo, apo flë si e majtë. Po, më flë si... Në regull dhe po flë... Për amon përgjegjës për politikat e majta. Te skemat sociale janë rritë për 30%. Penzionit janë 11%. Ka pos mosat që janë morë për lehona. Fmit është boni mosë. Mendoj që kjo lypë një diskutim tjetër për të qështje. Mendoj që këtu për momentin të fokusuajmi... Po, së mërësh me më ligjëru ti mu gjysore, këtu më më kalëzu, që shqiosin i tu po kur gjoj jeni të majtë i pe amon janë onë biznesë, unë për ti kalëzu politikat që i ndibu i stresës më tullë t'i veni. Ajo një në nivel të politikave sociale, ajo e kërkon një diskutim tjetër. Nuk e mendoj që... Po, është kjo qeveri, është kjo qeveri, veç shpjegoma. A janë politikat që soj qeverie, qëto që jenë ati implementu na, edhe janë 9 muj. Unë mas 4 vjetë, unë mene që du me dhonë përgjësi ma shumë. Rone tha qysh, po mënësh me po qështu. Për shkak se unë mene që qeveri i ko për 4 vjetë objektivat. Disë sene duhet do analiza ma thella. Për kecin duhet analiza ma e thella. Une nuk pajtoj me formën që është se spajtoj na qështë është, për tash ti, qështë po menën ti mrena notës më rëtlu, edhe aja nuk ka me ndodhë. Pse ka nevoj kryeministri me dalë mu kap me qëtarët me thonë ju e një të fantastikë? Ja, ja, se së kap me qëtarët, o kap me opozitën aty, që thëshin mëse rrët se opozitën dhe ke asë mësë, që shë ka thonë Abeler Tahiri? Nuk në interesën, asë kriza, asë kaluma. Aja se kalumja. Unë më thonë që e kalumja, e këna morë shumë keq, edhe së mujna me prodhu për 1900. Kriza është gjithashtu e rëndësishme, së është 5 fishur qmimi. Do më thonë, qmimi që po rritët, nuk jena të rritë, na, është rritë i mburti. Po kur hishti politikat e mojta me na mojtë ligjerotë të që shbot, a thotë ti na këna morë vendimit. Na këna mi morë vendimit edhe paguina qmimin, në zjedet e arshme. E po sakë, po ju, dhe kërqimi këtu, po ti me dollë me thonë që zbësot të bënë kur gjamajt, gjithmonë një të shku, një të imbrojt tjertë, një të imbrojt biznesë, që së qëndërën asë të për tyne. Po e tregon kjo disponimin fundit, unë së pëthem kur gjë për të jasaj si që ka përshojnë një asistetarë. Po jo, ti dole dhe këndështu e pëse unë e pëthem është një mërë ti ki drejtë më ushtru presionin, edhe kur thuti kjo qeveri për mbrojnë në biznesit, ta shtonë në bëtham për shumë propozimi zërres, por mësë me arritë qmimin heqë bizneseve, edhe unë mendoj që është gabem. Ta shpo di unë që më ta shpjegu ty, pëse konsulman të para gjyku që ju jeni... Sëpse ligjërimi i juaj si vetë vendosje është duke shku në atë drejtim që donë me e normalizu dhe me bo më të pranushëm këtë propozim të zërres. Unë kaq analizë diskursi është kjo, sëpse ne imi duke e po. Po, Liri Donë, ti të me kuptu, kur hensi qeverit ti mund është me operu në bosë aty në ligjeve regulore që i ke gjithë. Nuk këndrohen mrena notës, shteti... Jo, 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 po i kena, po sëndrohen mrena notës... Ani mrena 3 mujve ndrani? Po, për rënë, jena që 9 mujë, 170 projekt ligje janë në proces. 50 kanë kalu, një 60 janë legjimpor, tjerat janë procedurë. Besëm se pa ndru legislaturën, s'po mërë shasë mindru politikat. Po, jo me thonë, ja, ani, këtë në regullë, kritikën, unë e përpranoj. Unë e vetë po thamë, që të si deputet që edhe nësë po pajtoj me këtë që ka propozu zërëreja. Ti po delë po thu, ju jenë të punu për biznesin, edhe jeni për interesat tjerve. Kjo presupozën që na këkë shumë të punu për me vje dhe për me bodosana. Kjo është shumë e eronë. Anë të gjimë që presupozën një, unë nuk e thasha gjatë. Po jo, ti thoi për imbroni tjetë edhe rronë e tha, unë e dyshoj. Që ko drejt me dyshu, po jo me menu si na jena të punu për dikant
Dimal. Nuk ose janë më të poshtër se me u presupozu se dikush të vjetë. Se vëqa të se bojna. Edhe që këtë qeveri unë e gëzona që s'ko skandal. Dimal, se një njëri me do të shumëzan me këtë zara. A ka shanca që problemi është që pronarë të kësaj kompanije janë shumë të fuqishëm në arenën ndërkombëtare? Që janë dhënur të Erdoganit edhe që kryeministri s'do mi prish punë për shkak të një elektorati caktuar musliman që e ka. As është mund, jo, ba, a ka shanca që kështu me kon? Jo. Jo besë se del asë një sen nuk del para interesat qëtëtorë. Po tash, a përshë asonë se ase ku menu teorinë ku pas kështë jo, veç, kryeministri del në kuvend edhe ju hinë dhe vëllë ja, te konstruktan komplet pasurit. Kur nuk e kom një të folë për format të tjera të shprejes e oligarkis. A më kitë sanë dhe rënë, që vëllë jasun i banë publike kitë sanë. Pe që ka arën pushtet nuk fletë për këto. Për neve është qëtësu, se kjo që përdojtë Liridona... Se është të punu. Sot s'kena nevoj me dollë me fulma. Sot din ato, edhe onë s'ku pëdollë në përëmisionin një këtë gjotë, po me të drejtë... Ministri apo folë për joystika, na ka fajsu që i pilëshojnë a joystika të përshpia në fillim. Ja, ka qenë leaflet, pamflet që delë me kejtë edhe i kanë zërë që të rënë. Jo, jo. Ne, dinë e zërë se në ja, ja, që delë ministri janë konferencë për shtëpë. Ajo ka qenë... Edhe bënë a i gare, zë a batit, me një popu. Tu i ka lëzu, ka sa vati, a rëgjën. Ajo ka qenë... Jo, për që jo doktoreshe shkencave, Roni i hullumëton këta doktorat e shkencave. E di. Dash këtu, ndash në ndërkomtaresht. E di, e di. Dhe kjo nuk më thot mu fare kur gja. Ani, vishë po tham që ajo s'ka dorë me bo a i gare. Koni një, unë se përmena titullin për shkak titullit që e ko, por për shkak ti integritetit që e ko. Pse del ministrja me thonë ka ngarkesë në rjat, kur dule vërteta që s'pas ka ngarkesë në rjat? Pse ka thonë që shtu? Jo, bese... Pse del me kërku falje? Po, rranë, është onë teknike, për beson nuk i ditë detojet. Po nëse kanë plosh trafot... Ashtë që ta është maftoft? Që logjikë, se këtu s'ka nevoj me ditë kërë që teknike. A është maftof që tash ka nevoj ma shumë nëzemi, apo ma shumë rrëmë. Nga rkesa të si di bërën përbesë, tash të imunësh me janisë, më thonë pëse që të moment, për e di që kam plosë trafot, po e di që ka posë edhe manipulime. Ka rejtë këtë si se s'ka posë pare, me e bleqë atë rrëmë, dhe i sa s'ka i që veria garantë. A tash, apo pojtoj në në tim në qëtë pikë, nëse ka rejtë këtë edhe janë bo që ato kalzime. Kompania private ka në rajtë vazhdimit. Për këtë punë për ZRS. Apo kuptan, që to ankesa kanë shku ministri? ZRS ka miratu propozimi, se propozimi nuk është i ZRS, është i kecit, më falni. Në këtë isha të e propozimi villestar është i kecit. Na nuk përshojmë që ZRS është duke e sankcionu ose duke e majtë përgjegjës kecit. Edhe, është duke i shërby kecit. Edhe duhet, falni, po ne po e dim. Se ata i raportojnë kuvendit, ne e nga t'ja rritë presionin. Duhet në Kosovë, ne e dim se qka duhet në nivel parimor. Ne përshojmë praktikë. Shka po A ju ja përgjithësi ZRE-ja juve si deputet? Më falë, a ju ja përgjithësi ZRE-ja si deputet? Ti shakë shumë. A mundeni ju menis hetime për punën e ZRE-jes? Po, hetim parlamentore. A keni menis? Po e nisim. Okej, unë këtë bëjë, një dhe këtë tashojmë që e po e bëni. Po, a mund me resë shmoj. A shmoj me shku si ka boj si Ramushi, me shku me dhonë ti shtu ki me bo se zbot që shtu. Në këtë vend zbot. Ti si deputet. Po, ju pëse Unë po thamë ZRE-ja që propozim që ka po spajtoj ka me që komente për shkak shumë menojnë ndryshe. Po ZRE-ja nuk ka prodhu vendim në vetë vete. ZRE-s. Të lutem. Vi që koncentrou. ZRE-ja nuk ka marrë vendim në vetë vete. Ai e ka, ZRE-ja e ka marrë propozim për diku tjetër që është keci. Edhe ju po thoni, edhe po e lujmë kështu, po e amnistojmë kecin, të lutem. Kush e amnistoj kecin? Po ju po thoni, ZRE-n, tashti ju jeni në një pikë. Me bo me dollë ZRE-ja me nëjë vendim që është komplet banal edhe që e rëndon shumë që tonë. E a nuk është banale kjo propozimi ZRE-sa? Apo kuptan, nuk ki mos atje. A ka diçka ma banale se sa me propozu edhe ma të mërshme se sa me propozu një rritje ta atin se qëfar është duke propozu ZRE-ja. Për mërshë bizneset mësë me pagu. Edhe nëse kjo është, nëse kjo nuk jep indikacione që dikush është duke ja majtë anën ZRE-s, kecit nuk e di se qka do të me qenë tjetët. E kemi një propozim i cili puro është me i qu profet, me i qu fitim kecit edhe kompanive private në kurrisë të qytetarëve edhe ju po thoni nëse në të ardhmen, në një të ardhme, merë, ju thatë nëse dikur e nëzojmë ZRE-n duke pru propozime që janë të damshme ose të banale, cili vendim mund të më qenë më banal se ky vendim, ky propozim i ZRE-s? Është vendim. Ma thoni ju lutem. Është vendim. Propozim se është vendim. Po propozim. Është vendim. Po në nivel të qytetarit është vendim.
Ky kam e kalu, nëse ju e miratoni, kam e qenë vendim. Po, unë që ja, kush me miratu? A, qeveria juaj. A shkon në vendim jo, e propozimi? Jo, në parlament, qeveria kam e... Për dy pyetje tyja, a shkon propozimi zërez në qeveri? Jo, në, shkan, jo, në parlament, po ju jeni edhe aty edhe këtu. A shkon në parlament këto? Propozimi? Po gjithsesi kam e shku. Kush po thotë që kam e shku? A, kam e shku në parlament. Po, jo, zëreja merë në fund vendimin. Për të gjemë publik, po. Po dhe, po, përmes jush kam e kalu, zëtë. Jo, ne edhim procedurat se... Kalon mes neve. Kalon mes ju, zëreja ju e përgjësi juve. Raporton të na. E po, gjësësi kalon përmes miratojmë, nuk miratojmë. E po, ne di që ju nuk miratojmë një vendimit zërejës. E po, thunë, këni mi amiratu. Por, zlirido thoi, amiraton qeveria të në ju dhe po, ju keni... A ban veç me u qartësi për procedurat se... Por që të tonë kjo, ku po gjunë qëtu... A ban unë me sëqaru... Jo, jo, vetëm pakës. Ju ka me kalu, jeni në fazën e komenteve. Nëse ju si qeveri, edhe gjithashtu si parlament, sepse i keni shumicën në parlament, keni me jamajt anën, kjo i bjen aprovim, sepse nuk ka kundërshtim. Kjo është të mërë. E, po të ashtë që po vjen kundërshtim e vetë vetën. Nëse une kam komente me qu, une kam komente për me ndryshu propozimin për me dhonë një ide tjetër. Nëse une pranoj me propozimin, une nuk kam nevoj me qu komente fore. A bën një shumë kërë shtë, ju nuk se po të të poluni me fjallë, nuk të një si që një. A bën një shpar që ju të nga. Pikrë është një të atjemi duke. Jo, se ti thotë, do të me shku për miratim qeveri. Nuk shkën. Se që të tërë të menu, së kërë se thotë qeveria kurti miratën. Nuk miratën qeveria kurti nga për zërës. A bën një shtë drejt dimali, vishë në njësa. Ju jeni i njëti, jeni në parlament dhe në qeveri, i raporton është autoritet, e njëta qeverisje, e njëta parti jeni. Unë e kuptoj që zëreja është e pavarun. Po edhe e kuptoj se si funksionon sistemi në Kosovë. Liridon, vishë një sekund. Vishë të asëqaroj një sen për publikun se mire ka dimali. Do me thonë, zëreja e ka hapë këta këtë diskutim për dëgjim publik. Dhe tash ju keni me qu komente. Kur thët Liridon në amiratoj, që shumë e kuptoj, është fjala për faktin që pja miraton argumentet e rritjes. Dhe këto po du me ilustru për mes një video tjetër të kuvendit, ku fletë kriministë. Zëreja ka me marë vendimin. Në parem nuk qëndurë qeveria për jo, miraton. Jo, asë kuvendit, ama ju e zëllë një zëreja. Vendimet e qeverisë, qeveria, miraton vendimet, vetëm në mbledhet e qeverisë. Po, edhe e ka propozu. Zotri Dimaj, besoj që sot se cili qytetar është po ekspert i energjisë edhe din qatë shumë informacione kanë qytetarët sot, se qysh ka me funksionu që kjo zinxhir? Jo, besoj që kanë, sepse kemi kanë shumë pa një ora që vinë menoj sukur që ato që e thote, usë përnë që e bërë me qëllim. Jo, o që ato që përduti ka me shku për miratim qeveri, ka me shku për me zdurve të juja dhe të qeveri, sepse ju keni me e me adhën drejtën e gjelbërt. Komentet e juja... E nalëvish pak rënë. Jo, jo. Fa, ju të keni mjallë. Kur nuk ka pasur numër më të madh të qytetarëve të Republikës Kosovës, se sa në këto 4 vitet e fundit, që nuk e din se sa paguin për energjin elektrike. Aq lirë ka qenë, sa që nuk e kanë ditur as sa paguin. Në historinë e Kosovës, numër më të madhë të qytetarëve që nuk e kanë ditur sa e kanë faturën, nuk ka pasur ndonjëherë. Dimal, kur një person e thotë që ta, kejtë që kanë apret neve vërë shtrejtimi i rrymës. Zëreja, me qëtë video, e ka marrë mesajin që është e lirë me e rritë qmimin e energjisë elektrike. Se kryeministri po thotë, aq lirë është, sa që asë që kina ditë, sa ka kushtu. Kjo është një loja aprovimi që ju, nëse shenë në nga, po gjithë si për këtë po fjasë, se ne i dimë se si funksionën agjensit. Se den qytetori, Liridon, korancit, se nëjë në të qytu, unë e ti si në mbledh me funë që... Se ne po insistojmë tek qeveria, sepse do qytetar e den që vullneti i tyne politik është i manifestum në parlament dhe në qeveri. Ne e dimë që... Qeveria e ka një rol shumë të rëndësishëm. Ja e drejtën e gjelbër, sepse nëse qeveria thosht, kjo është e pa drejtë, është kundrejt interesave të qytetarëve, zëreja nuk mundet me funksionu kështu, thua se është në një farë parajse ku vendosë çka do që dom vetë, edhe vendosë në favor të një kompanije private. Këtë dim, të lutem kështu, nuk kemi nevojna me thonë që jo se ka dalë se qeveria nuk ka qatë shumë pesh në këto vendime. Pse, nëse... Po unë po e them kështu që nuk kemi nevojë me... Jo, mos kalojmë në këto, mos t'i konfuzojmë... Mos i impliko... Dimal, a pajtosh, as pajtosh me kryeministrin? Unë e pajtona me kryeministrin... Kur s'ka qenë Mali... Kërkimin që qeveria
nuk e jep dritën e gjelbërt për lirimin apo shtetimin e rrymës. Po që kjo ko shumë rëndësishme se çto po të liridona. Ju jep në dritën e gjelbërt, na se japim dritën e gjelbërt. Po tu për ty në fund të ditës. Do të shohim se çka do ndodh. Se kryeministri Kurti sukon as në listë zgjedhore. Unë s'kam ujtë me votu për ta, kam votu për juve deputetëve. Pra dihet botërisht që unë jam votues i lëvizjes vetëvendosje. Dhe unë sot më uaj zgjedhet prapë vetë lëvizjen vetëvendosje, po un prap kisha me dalë në protest kur merret një vendim i tillë dhe para art vendimit tjetër çka më art. Edhe besoj ti ja për ty se ti je deputeti jam apo jo. Po më thon un kam votuar për grupin ju parlamentar, tash po të kërkoj ty përgjegjësi si elektorat i joti. Po. Ti zoti deputet, që më përfaqëson mu, me gjithë shumicën që më përfaqëson i mu, apo ajtoni ju me kryeministrin me çata që tha? Që kur ma lirë s'ka qenë, së është e vërtet. Se, kupove që du të me shti në kontekst, atë që ka thot kryeministri për me kuptu drejtë. Ja, hajtë, spjegon atë kontekst. Anë të bunë së mojën e me u përgjigjë me dove qatë pjesë edhe... Mirë, hajtë, spjegon atë se ke qenë aty e ki kejtë pjesën, me siguri e ke po. Kryeministri ka thonë që rrujë ma ka qenë lirë. A dy ku përdu më ta, ka qenë lirë, ma lirë se ketë vanët, edhe ka qenë incentiv, mungesa blok tarifave, më në jelone, ka qenë incentiv për me ishti ketë qytetorët me dollë edhe me unëzhe me rrimë. Do në numri i qytetorëve që kanë fillu me unëzhe me rrimë... A të kalëzhej pëse së qashtu? Êshtë rritë, vesh pak. Unë edhe që një organizatio qeveritare, cila ka një apsirë prej 200 metra shkatëror. Për unëzhe me pelet, neve nga kushtën 330 euro. Me rrimë me unëzhe qatë apsirë, nga kishme nga kushtu dikun 250-60. Pra, për argumenton që ato të njëjtën që përthamone. Kushtet e tregut në Kosovë janë të tila që ma letë është mundëzesët me rrymë, se sa me dru, me peletës e me qëfar do më njëre tjetë. Për që me rrymë djenë ma lije se me peletë. Po. Po dhe, po për që ato... Sepse u rriqmimi peletit, jo më se rrymë a e lirë. E po sak, ta është të mungesa rënë. Hajde, po. Që vishë kuptohemi për një sen. Na me pasdosh me bo më abet me liridonën, unë kjo, se në kur po full kjo në terme, pe i leme në kuptu që zëtore të kuptuin. E unë pëtham që drita e gjelbërt ko shumë në si më shpiku se se kuptojnë qytetorët. E mënojnë që për një mena do të si kuvan me alon dritën e gjelbërt, a më nëshme rrita ju. E që nuk qëndra. Ja, mendoj që të gjithë e dinë për momentin kush qysh vendos. Se dinë qytetorët, po nuk e dinë e lindonë. Kur ma shumë se sa këto një muj të fundit nuk ka pas diskutime, analiza për energji. Dhe më thonë sot qytetarë e detyru me bo eksperti energjis në Kosovë për me kuptu pse qa ka ndohë. Unë e menoj të zërë eja du të me urrit blok tarifa, do të progu i blok tarifës du të me urrit. Aj prag, unë e po besoj që nesër e dim pak ma qorë që grupë elementorë, bashkë me ekspertat, edhe diso informacionin e kanë orë për zërë ejës, nesër i presim edhe diso, edhe janë duka bo një analizë. Do të jena një grupë aty që kena ullë e kena bisedu. Progu i du të me urrit. Ta shpjegoj një sentjetë. Për shambull, veç hipotetikisht, mëse mërë si numër dhe më bolem, po përflasë për 1500 megawatt, nëse kalon për 1500 kilowatt, ose mbi 2000 kilowatt, atëre një banes me përmi 2000 kilowatt kalon në luks. Apo pojtoj? Jo, po. Eta është, u mërëj që ata du të me pagu pak ma shumë se tjetë, adipse se na dejtë 2000, hipotetikisht përflasë, nasi qeveri, mundemi përshkak se i prodhon 900 megawatt keku. Po të pjesën tjetër unë s'muj me importu me 30 cent e mi ashit atina për 9 cent. Që kjo është dalimi? Ajë që do me bo... Mi ashit keci, dhe më tha. Jo, veç pak se të qytetori shkanë se keci është i privatizum edhe është kontrofe që ti sunë në kësionë. Tja japim si informacion qytetari, së më nëtë mësme di. Po, ajë që për shamëll të kriptovaluta, që ka qenë një zhurë me modhe. Kriptovaluta shpenzuin shumë energji. Edhe ta shte ke pos një banes me një dhomë gjumi, i ke shpenzu 4-5.000 kW. E tashtë, a i ka prodhu dhe ka fitu pore, në mihje, duke prodhu bitcoin për shamën, që të mining që e bojnë, a i shpenzon shumë energji për shkak se e ka posë me 9 cent, a na si qeveri, ose si Kosova, me bugjetin e vetë, o do shme importu me 30 cent dhe mi ashtit ati për 9 cent. Në na po thujna që ta që shpenzoj shumë, du të me pagu ma shumë. Dhe të të qajo është edhe incentiva blok tarifa. Qëtojnë komentet e ju, ja? Po. Pra ju një të thonë që qaj pragu prej 600, ju një të komentu kryesisht që qaj më rritë. Du të më rritë pragu, sakt. Që i bjen që në fund të pasun ve, kam ju rritë qmimi energjisë, jo të varfën. Po, sakt. Që kjo është ka ju një të bërë. Qëlimi ju në është, dy. Vishë, apo ka thonë një shkata është drejtë. Pjesa më e më dhe... A e kemi bojë që ta vetë se menani, a për shkak të presion Pe 7 cendë, 6.9 cendë, nështë të ne është i ronë me po, tre fishin, se se përbalon kërkusheq. Do të thëtë, subvencionimi, u menaj që 600 kW është pak,
Apo kuptan, do më thonë, ai propozim ka dolë, por nuk ka qenë akon atë përfshim në atë propozim. Ata, kur ka dolë, na e kena ditë për njerë që na kena me bo komente. E kemi full në grupë parlamentar, pastaj dhe qeveria vetë ka dolë, ka thonë që edhe na kemi komente për këtë punë. Për shkak se, halos për besën kërkush të pavarësi e autoriteteve, që thoti na zbesëm që ko. Po më nënë që na e kshmilon me dolë me qëta, po me gjithat, ata e në autoritet ka ndolë. Unë po besoj, kur thashtu në protesta, liridojnë në menuva përshkak se presjoni në animon edhe neve, se na ja bojna presjoni duke i qurë komentët, se smujna mi përshkatu njerëzit, asme i rej, të dojë dënë me morë, në smujna ma shumë se me shkarku burnit të smurësh me bo. Tashtë ti i qënë komentët, po qëllimi ju në është me rritë progun blok tarifës, që mësë me oprek një pjesë e modhe qëtëtorë dhe këti veni, e pastaj, dorën zamër, unë e kam edhe shukë që janë posën, për shambull, a i thotë, musë ma një në qëtë ma 30 cent, po du mundë zemë rrimë. Për ato e importojna, e thaj, apak unë qmimin, për shumitës e qëtëtorë që shqetsimi e të përbesoj, edhe na e kemi një që shqetsim, që na me i subvencionu dhe me mbulu, edhe pjesën tjetër të bizneset, na menojna që edhe bizneset dhe 2.000 euro i pak. Do tëtë, nëse na si shushni, për pagujmë keqëmi një në bashkë. Të më thënë, qëndrimi jo që ju keni me propozu që komenti ju i ka me qenë që edhe biznesët du të me pagu në këtë duk du të mua njështë. A thashbë më fillem, vishë më pasë. Po vishë të shojmë, sepse ne nuk për edhim, jemi të konfuzuar. E këna kalu konë. Në gërni, e këna kalu konë. A, në vishë të thashë fillem që jena të e bo analizën për shkak se këna kërku informatë që struktura për shkak se, diko 100.000 banor janë të propozimi që ka dollë, 100.000, që ka me thonë households, shtëpi, janë pa banushme. E kur ka dollë, që ky kalkulimi zërres, janë përfshime që ato 100.000, e që nuk janë reale, se japë numre real të numre. E tash, na që ta me lërë, po po që kjo vjenë se janë analizë, edhe na, që ato nuk eshtim kalkulim heqë. Du më bërë një kalkulim tjetër për me mbëllu ma shumë qytetarë. Dhe të tëtë, nëse ko diku shë ti mbrojt interesat, besëm se nga të bo, po ju me mbrojt oligarë që thote, edhe për që ato... Ja, aty këna mi unajt në protestat... Po shatë edhe dohet, veç me sharu që dritën e gjelë për qëtë qeveria, po interesat qytetarë këna mi mbrojt gjithë. Kjo që e them fund, është shumë rëndësi, edhe nështë është një gjë që e nëzorëm original për gjitha debatëve që më bëde ishtash, më në e kuptum paka shumë që diskutimet në grupin parlamentar të shumicës janë që me urrit tavani, që me i prek ma shumë ata që janë të pasën se sa të varfë. Pjesën matë modhe. Unë pëtu më ju falenderu dyve që me gjithë debatin intensiv, keni pas respekt për një një tjetin edhe ka shku shumë mirë, edhe pëtu me të falenderu di malë që për tej pozitës e vështirë në cilën je duke që se përfaqësën... Po edhe që përfaqësën një kryeministët që ka marrë këgja shumë hygjëm edhe po fletë që anë që... Për matë mirëve që i ka posë Republika Kosovës? Aty të metët më po, mas 4 vjetëve. Ja. Unë e për që të dhe me mbrojtë. Se një vetëm që më ka shtimu politikë ose e kom ditë ku ne jam të shku për masë. Gjithë ka me mbrojtë. Se edhe shka të banë, është vendimi vështirë. Halve, a kime qitë? Halve, a kime qitë? Halve, ku ta zhjelën problemin. Falimderit shumë, falimderit Liridon, falimderit Imal. Shikus të dashtun, shihemi në javën arshme të njëtë një termin. E për me pa video tjera të tiloj, për cjellani në java sonte me Ronin,